Me mira nëzënës kanë filluar procesin mësimor këtë të hënë edhe në qytetet e tjera të vendit, ku këtë vit shënohet një tkurje ndjeshme e numrit të nëzënësve. Në qarkun e Korçës janë mbyllur 6 shkolla, konkretisht në Maliq, në Ersek dhe në Devol. Në klasën e parë, këtë vit janë ulur në bangat e shkollës 1302 nëzënës, 394 më pak se një vit më parë. E njëjta tendencë është parë edhe për klasën e 10, ku janë regjistruar më tepër se 500 nëzënës, më pak se viti i kaluar. Në rrugët e fshatit Kapshtic nuk shihen më fëmijë në këtë fillim viti shkollor. Shkolla Remzi Lika, e cila ka funksionuar në këtë fshat për shumë vjet, këtë vit nuk i hapi dyert për të pritur nxënësit. Tre nxënësit e fundit të kësaj shkolle u zhvendosën pranë fshatit Vishocic, që ndodhet 4 kilometra larg Kapshticës. Banorët shprehen të trishtuar për këtë fakt, ndërsa thonë se emigrimi dhe ulja e lindshmërisë ka sjellë që fshati të shuhet pak nga pak. Vetëm nga dy pleqe jemi këtu, fëmijët tonë kemi jashtë. Këtu s'ka banor, janë zënë. Po si janë shumë fëmijë që është qartë. Kanë ikur edhe Greqi edhe. Më shumë ish problem kjo, edhe ka dhjem shumë që ashtu, se janë martuar, lindje s'ka, vetë vetë, unë bimë edhe. Kur s'ka banor, s'ka fëmijë. E fëmijë tem që kam 5 fëmijë, i kam të larguar, jam i madhë të kretë. Gjithashtu në Pogradec, konkretisht në zonën e Mokrës, dy shkolla vartëse janë bashkuar me shkollat qendër. Në Gjirokastër vazhdon tradita e dhurimit të luleve mësuesve, ndërsa emocioni është më i madh për ata që shkojnë për herë të parë në shkollë. Mua më pëlqen shkolla tek Godori, kur shkoj në klasë. Jam shumë e lumtur, vetëm se të jap lule. Krahasuar me një vit më parë, bazuar në numrin e regjistrimeve për klasë të parë, në Gjirokastër ka një rënje me 30%, ndërsa klasat janë me kapacitete normale dhe nuk është raportuar asnjë shkollë mbyllur. Këtë vit bëhet me dije se asnjë shkollë e arsimit para universitar në Shkodër nuk rrezikon mbylljen. Janë 1220 nxënës që ulen për herë të parë në bangat e shkollës këtë vit në Bashkinë e Shkodrës, ndërsa në klasat e 10-ta rreth 1119 nxënës. Këtë vit ka 2% më pak nxënës se vitin e kaluar, por kjo shifër mund të ndryshojë pasi regjistrimet nuk janë mbyllur përfundimisht. Nuk ka asnjë shkollë që rrezikon klasat e 10-ta, mund të kemi shkolla në njësi shumë të largëta administrative, Xhan, Plan, Bruçaj, që rrezikojnë të mos kenë nxënës në klasën e parë. Viti i ri shkollor për sistemin arsimor fillor, nëntëvjeçar dhe të mesëm ka nisur edhe në Vlorë. 861 nxënës ulen për herë të parë në bangat e shkollës në klasën e parë. Vlora është qyteti me rënjen më drastike se çdo qytet tjetër në rang vendi, përsa i përket numrit të nxënësve që ndjekin këtë vit procesin mësimor. Një rënje kjo me 950 nxënës. Këtë vit në Bashkinë e Lezhës janë regjistruar në klasë të parë 618 nxënës, ndërsa në total janë 7437 që nisin këtë të hënë mësimin në Lezhë. Krahasuar me vitin 2023, ku ishin të regjistruar 636 nxënës në klasat e para, këtë vit janë 51 më pak. Ndërsa në total në vitin 2023 ishin 8004 nxënës, këtë vit janë 567 nxënës më pak. Edhe në qarkun e Elbasanit, viti i ri shkollor nis me ulje të numrit të nxënësve dhe në fshatra të largët malor, edhe me bashkim shkollash. Ulja totale e numrit të nxënësve llogaritet në 2.8% ose 500 nxënës më pak, krahasuar me vitin shkollor 2023-2024. Pavarësisht largimit të nxënësve që mbetet një problem madhor në mbar vendin, në qarkun e Fierit nuk regjistrohet asnjë shkollë mbyllur dhe as mësues të larguar dhe të mbetur pa punë. Ndërkohë, edhe transporti është një problem i zgjidhur, ndërsa 8 shkolla janë në rikonstruksion.